Miqtë të dashur të televizionit Syrivision, përshëndetje, jemi me intervistën e ditës, por sot kemi ardhur në repartin e ortopedis në Spitalin Regional Isak Rezda në Gjakov dhe do të zhvillojmë intervist me doktorin Fisnik Vula, ortoped traumatolog. Doktor, faleminderit që pranuat ftesën për këtë intervist. Jeni të mirë se ardhur. Doktor, fillimisht po të kërkojmë ndjesë që të ndërprejmë nga koha juaj e pajuzës, sa që vlefshme për një punëtor shëndetësor, sidomos për një specialist që jeni ngarkuar gjatë gjithë ditës me ndërhyrje kirurgjike po edhe punë të tjera. Aktualisht, me çfarë raste jeni marrë kohët e fundit sidomos? Kohët e fundit në raport në ortopedis ka pas shumë traumë, vëllën kryesisht me traumatologji, por edhe me ortopedi. Në kuadër traumatologjisë kem pas raste shumë të shpeshta, aksidenteve të komunikacionit, pastaj lëndime në punë, rëzime nga lartësia punëtorëve gjatë kryerjes së punëve të tyre, ose punëtorëve që punojnë nëpër fusha, nëpër ara, edhe aty kem pas lëndime shumë të mëdha. Duke mos i përjashtuar edhe nëpër lëndimet nëpër shkolla, nëpër objekte rekreative. Të çdo ditshme, qenë të çdo ditshme. Megjithatë, si ja keni dalë me gjithë stafin? Po, normal, në repart në ortopedisë punohet shumë. Gjatë gjithë ditëve të vitit? Çdo ditë jave, çdo orë punohet, punojmë me gatishmëri, punojmë me kujdestari, punojmë gjithkohon jemi me të përballur me punën. Punohet mjaft dhe ja kemi dalur me mungesa të shumta të materialeve, po si në gjithë Kosovën që kemi mungesa, sidomos ne të anës ortopedike për shkak të implanteve cilat na mungojnë dhe duhet gjithmonë të bëjmë zavendësime besoj të gjërave. Unë e di se kohët e fundit keni pasur disa ndërhyrje jashtëzakonisht të vështira që mbase për Spitalin Regional Gjakovës janë as të imagjinueshme. Konkretisht, a mund të flasim për rastin e fundit të një djali të ri që ka pasur lëndim të jashtëzakonshëm të këmbës? Po, ka qenë lëndim shumë i shprehur, ne e quajmë fraktur të hapur të gradës 3B, si pas një autori Gustilo Andersen. Dy autorë, që profesionistët e din. Dhe më thonë, ka qenë një rast i cili unë mu ka desh gjithsesi që të futem në sallë në operimin që ta kryjmë, për shkak të gjendjes të shëndetësore shumë të rëndë, për shkak të humbjes gjakut cili e ka pas në vendin e ngjarjes edhe rrugës deri sa ka ardhur. Kështu që mu është dash që të mos hamendem po të futëm me një herë në salë në operimit, do më dhe nuk kam diskutu që të bëjt diçka tjetër, për shkak të se transporti mu ka duk shumë i gjatë deri në Prishtinë që ta transportoj, edhe nuk isha i sigurt a do të në shpëtoj deri atë. Por a kishe mjetet punës për të reaguar? Mjetet punës u gjinden aty, fatmirësisht u gjinden, me disa improvizime, mirë po, djali ka kalu shumë mirë, spari ka shpëtu vetë, e dyta ka shpëtu këmba, edhe e treta ka qenë çdo gjë në rregull. Fatmirësisht ka shpëtuar. Profesionistët shëndetësor ka kohë që po ankohen për kushte jo të mira të punës. Nëse e lëm anash rrogën, pagesën që relativisht është e ulët për një profesionist shëndetësor, sidomos specialistët, mjetet e punës dhe puna ku punojnë këta profesionistë shëndetësor nuk është e mirë, realisht nuk është e mirë. A e ndan këtë mendim me mua? Po, gjithsesi pajtohem plotësisht me mendimin tuaj. Problemet në mundohem me qenë qartë, mundohem me qenë sa ma korrekt me familjarët, po sidomos me pacientin, që t'ju spjegojmë ngjarjen, rastet si i kanë specifikat. Dhe me tash nuk kemi ndonjë problem, kuptohem, janë të hapur, pyesin çka dojnë.
Me qenë se jemi sot këtu po e shfrytëzojmë rastin të marrim disa këshilla nga ana juaj, besoj shumë të vlefshme për ata që vuajnë nga kockat e trupit. Një mesomosh, një njeri i moshës së mesme, si duhet të kujdeset për kockat, si femër ashtu edhe mashkull? Nga mosha e re duhet të fillohet apo nga mosha e shtyrë dhe këtu? Duhet të fillohet nga mosha mesme. Gjithsesi, së pari te gratë kemi problemet që lidhen me probleme hormonale, me probleme të menopauzës e tjera. Mirë po për fatin e mirë, në ndihmon shumë në parandalimin e osteoporozës, më dhëmë që të dedikohet, të bëhet një screening i atyre grave, po edhe burrave, përgjithësi, që ta dim shkallën e fortësisë së kockës. Për fatin e mirë, është rregullu kohëve të fundit në Institutin e Mjekësisë punës, edhe ne i orientojmë pacientat që sidomos në këto moshat diskutabile që të bëjnë densitometri. Shumë për peshat e rënda që bajnë fëmijet nga 6 vjeqe tutje lartë në shkollat së mos fillore të ulta. A janë të papërgjegjshëm këta profesionist të arsimit që po i japin ka shumë libra që t'i bajnë fëmijet e vegje? Ajo shumë e rëndë. Është shumë e rëndë. Për arsye se në bazë të statistikave dhe në bazë të formulave që i përdorim ne, nuk guxon të kalojnë pesha trupore. Duhet Ministri i Arsimit ose Drejtoria e Arsimit të punojnë në ato raste që në këtë drejtim që së paku të rregullohen hormonet nëpër klasë ose diçka që mos mirën gjithë librat pa nevojë. Të kalojmë tek profesioni juaj konkretisht. Bën më shumë se 12 vjet në këtë profesion si specialist. Çka konsideroni sukses nga ana juaj dhe kolegëve tuaj në repartin ortopedisë në Gjakov? Ndër vite. Po. Unë në fillim thash që në raport në ortopedisë është punuar shumë. Të më dhënë, është filluar nga doktor Seledin Bosniovi, cili e ka themeluar raportin edhe ka punuar më të vërtetë shumë. Tash këtë ditë kur jam vetëm po shoh që çfarë paska pas, çfarë problemi paska pas në fillim kur ka qenë vetëm. Të më dhënë, është punë ekipore, nuk është punë e një njeriu që mund ta zgjidhë këtë problem, do të thonë është punë ekipore që duhet të bëhet. Është punu mjaft, kemë punu shumë raste ortopedike, shumë deformitete të lindura dhe të fitura, si të fëmijët ashtu dhe të triturit. Kemë punu në gjitha ekstremitet, do më dhe në ekstremitetet poshme, në ekstremitetet si përme. Ka pas pun të mjaftushme dhe të vazhdushme që janë zgjidhë. Dhe nevoja që i keni ju për material shpenzus, por edhe medikamente, a i bëni kërkesat në drejtorinë e spitalit ose dhe Ministrinë e Shëndetësisë? Po. Ne kërkesat i bëjmë në drejtorinë e spitalit, mirë po me sa di unë tenderet e ato gjana tjera janë të centralizuara dhe më varën prej shërbimit klinik spitalor universitar, se qëtu tani që të na furnizoj me ato materialet cilat mendojnë që... Besoj merë një pjesë në për simpozium e shkencore kudo në botë që mbahen. Ku që ndronë vendi ju në krasi me vendet e tjera? Për ka profesionalizmi shëndetësor, po flasë jo për ka kushtet e punës, se dihet kushtet e punës, po, ku përmenda? Në digjonë, ne nuk jemi shumë largë tyre me profesionalizm, po kushtet e punës dhe mjetet e punës neve në angurrojmë që të paraqitemi një punim. Parasysh se materialin cilin ata shofim, ata më njëherë befasohen, po akoma po përdojnë ka këj material atje. Kështu që ato që ka duhet ne edhim, po mundësit nuk i kemë. A keni menduar të ikni ndo njëherë jashtë vendit për shkak të pushteve të mirat, më të mirat të punës, besoj? Unë kom pas rasin që të qëndroj jashtë, si në specializime, si në përtrajnime, mirë po nuk më ka shku mendja.
Pra derisa shumë profesionistë shëndetësor po ikin jashtë Kosovës, ju keni vendosur të qëndroni. Por reparti ortopedis, a ka akoma nevojë për mjek specialist? Normal që ka nevojë. Ka nevojë gjithmonë sa më shumë aq më mirë. Edhe neve na zvoglon të paktën ngarkesa të mëdha. Kështu që mirë presim edhe disa kolegë, 2-3 kolegë që janë në specializim në Prishtinë që na bashkangjiten edhe të fillojnë punën bashkërisht pa